Jemi 24 me 37. Çfarë ndodh tani? Son po vazhdoj për typën. Çfarë ndodh tani? Ah, çfarë s'mund të ndodh tani? Kemi një rrotë të fatit e cila përcakton gjithçka. Pra, këta fituesit mund të humbin më një herë ose mund të fitojnë, ose mund të dhurojnë pikët e tyre, ose mund të rrëmbejnë pikët e skuadrës kundështuese. Jonida, eja me mua, këtu do përbyset gjithçka ose mund të fitoni. Po pastaj pse ta kemun fajin? Jo, mos fanin. Jeni të sigurt? Jo, nuk e fajin. Jo, nuk e fajin. Ç'është fati? Eja me mua Jonida me Duart Kitje. E rëndësishme është që skuadra e kuqe ja doli me forcat e veta. Inshallah e ke dorën e mbar. Inshallah po. S'ka rëndësi. Këndohet e këngën e Aurela Gade, kemi fatin. Ose është dhe kënga i Mirakonçit. Fati bardha, fati zi. Është tek dora. Jemi gati për Jonidën, të lutëm rrugullo rrotën. Këshu, a? Këshu. Po, jepi. Hajde. Reshe. Ndulli krau. Erdo, pak si shumë duke. Pak si shumë. Ndaloj sot ajo? Qënë kam mirë. Publiku t'i vozëri, për kësë kuatë të hajteni. Nuk duhet të shikoj. Nuk e shikoj. Në ndalon, jo. Akoma? Në ndalon, në ndalon. Avash. Në i falim që të gjitha pite. Po ndalon? Jo, s'ka ndaluar akoma. Në i falim pikët. Jo. Minus. Ti prek fatin tim? Minus. Inshallah i bjen diçka e mirë. E rrotulloj për erë të dytën. Inshallah i bjen diçka e mirë. Unë e rrotulloj për erë të dytën. Bravo, minus një. Në me, në me, në me, në me. Minus një. Do nga falin pikë. Okej, nga regjia më thonë që është falë pikët, është falë pikët, ku e patë? Por, nuk kam baruar me kash. E rotulloj dhe njerë letë, se ti e preke. E preku. Ajde, Jonida. O, Jonid, mos e rëtëmoshe. Fati barda, fati zi, është në dorën të me. Jepi, ju ashtë posë, okej. Jo fort. Tani do shkoni minus 300, tash dhe meritoriatë. Kjo vlen. O, mo, bre. Kjo është fikse. Sigur se në vikend Barcelona në nërshë. Okej, pak të fuzërin nga publiku. Përde të unë. Shohim qëmarë merë Jonida. Na ju! Nolli! Unë jam shumë bujarë, prandaj, ishte e shkruar, sa po më falën të gjitha pikët e skuadrës kuqe, skuadrës blu. Çfarë do të ndodhë tani, mund të rikthehen sërish, fati i Neritanit është ky, rrotullori i tanë jo shumë fort. Sa kupëna duhet, ku? Aqë. Prap me ilë, gjithë kohës edhe me ilë. Sa gjënë, ne fituam me kohësën të. Po këtë e shpa pëm? Po, të e shpa pëm. Po falë që. Gendi është i bindur që ka
diçka që ne kemi bërë me Ile, nuk kemi bërë me Ile, kjo është fati juaj. Ai Linda sa më tha që kjo është kaloja e fatit, kot të lodha me gjithë fletët e vështira. Tani s'kemi çfarë bëjmë kështu, është 8. Ej, si ka mundësi që nuk e ndjepje fal pikën. Ej, jemi. Kush e ndalon atje? Vetë Rota ndalon. Vetëm gënerët ndal fal pikët. A ti s'kemi kohë, Luana, Luana, Luana. 110-0 skuadra fituese. Skuadra Manush. Okej, na duhet balerina për të sjellë pjatat, çmimin. Manush, që mund fitoje me Roto, Manush. Ku i ke kënduar ti Rotës? Ndërkohë që e janë të gjithë me mua në mes që të bëjmë kështu mbylljen e emisionit për sa kohë që të vinë pjatat. Mund të takoheni, mund të takoheni. Bravo, bravo, bravo. Ime Orina. E më çështë fati. Atëherë, ai nit. Kjo është për ty, Kresh, Neritan, se të dhash mrapë. Okej, ja po vendosim në mes, faleminderit shumë që ishit me mua të gjithë, një nga një mos ju marrë me emra, faleminderit gjithë publikut që qëndroj me ne deri në këtë orë, publikut këtu, ne shihemi të shtunën ardhshme, shumë pukje.